Vendimi i Bashkimit Evropian për të bllokuar shumicën e importeve të naftës ruse pritet të kufizojë mjetet e Kremlinit për financimin e luftës në Ukrainë. Por efektet do t'i ndjejnë edhe qytetarët, sidomos në Evropë, që tashmë përballen me kosto në rritje të jetesës, paralajmërojnë analistë të tregut. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të Ekspozes, magazinës së përjavshme televizive të Radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Ujdia midis vendeve të Bashkimit Evropian për të kufizuar importet e naftës ruse është arritur si shumë vendime të tjera në blok, pas diskutimeve të gjata dhe her pas here të tensionuara. Megjithatë, është goditja më e madhe deri tash mbi njërin për industrive më fitimprurse për Kremlinin. Presidenti i Këshillit të OBE-s Charles Michel ka cilësuar atë si arritje të jashtëzakonshme. And I think that more than ever, it's important to show that we are able to be strong, that we are able to be firm, that we are able to be tough. Me vendimin e marrë më 31 maj, Bashkimi Evropian është zotuar se do të ndalojë 90% të importeve të naftës nga Rusia si mas ndëshkimi për pushtimin e Ukrainës. Përjashtim të përkohshëm nga ndalesa do të bëjnë Hungaria, Slovakia dhe Republika Çeke, të cilat varen më shumë nga nafta ruse. Ato do të vazhdojnë të asigurojnë produktin përmes tubacionit të drushba, por nuk është bërë e qartë se për sa kohë. Rusia siguron rreth 1/4 e naftës së importuar nga vendet e EB-s. Kjo do të thotë rreth 2.2 milion fuqi të naftës bruto në ditë dhe 1.2 milion fuqi të tjera me produkte nafte. Sipas Institutit Amerikan Carnegie Endowment, këto dërgesa i sigurojnë Rusisë mbi $1 miliard në ditë. Bashkimi Evropian ka thënë se sanksionet mbi naftën ruse do ta gjymtojnë makinën luftarake të presidentit rus Vladimir Putin në Ukrainë. Por Kremlini ka paralajmëruar se do t'i ridrejtojë eksportet e tij të naftës drejt vendeve të tjera për të minimizuar humbjet nga embargoja e EB-s. Эти санкции, конечно же, они негативно скажутся. Негативно скажутся наверное, для всего континента. И для европейцев негативно скажется, и для нас, и для всего мирового энергетического рынка. Një alternativë për Rusin mund të jetë India. Ky vend është prej atyre që kanë përfituar nga blerja naftës ruse me çmim më të lirë, që kur SBA ka ndaluar importet e saj nga Rusia në muajin mars. Ndalimin e naftës ruse deri në fund të këtij viti ka paralajmëruar edhe Mbretëria e Bashkuar. Analistët e tregut shprehen të bindur se kjo situatë do t'i rrisë edhe më çmimet. Çmimet e naftës janë rritur këtë vit për më shumë se 55% dhe janë në nivelet më të larta që nga viti 2008. Pas njoftimit të BE-s për embargon, çmimi i naftës së papërpunuar Brent ka arritur në $124.10 për fuqi, që është niveli më i lartë që nga muaji mars. Ben McWilliams, analist i kërkimeve në Institutin e Ekonomisë Bruegel, thot për Ekspozën se trajektoria e çmimeve do të vazhdojë të rritet derisa vendet perëndimore ta bëjnë të qartë se si do të sigurohen furnizimet me naftë. Ai po ashtu tërheq vërejtjen se mos aktivizimi i sanksioneve deri në fund të vitit do ta forcojë Rusinë në një afat të shkurtër. In fact, we have a risk that this is even a bonus for Russia because the oil embargo is sending signals in global markets and pushing prices up, putting pressure on prices to go up. And for as long as Russia is able to still keep selling its oil to Europe, then it is able to benefit from higher prices. But in the longer run, this is going to hurt Russia. A large share of Russian oil exports go to Europe, particularly from the western ports in the Baltic and the Black Sea. And to redirect this oil to other consumers, which will typically be Asian consumers, is very costly and also logistically difficult. BE-ja është kujdesur që ta bëjë edhe më të vështirë ridrejtimin e naftës ruse në vendet e treta. Mbi 90% e anijeve të botës janë të siguruara në një shoqatë të sigurimeve në Londër që njihet si grupi ndërkombëtar. Pas marrëveshjes me Mbretërinë e Bashkuar, BE-ja ka vendosur të përfshijë në paketën e sanksioneve kundër Rusisë edhe një masë që ndalon sigurimin e anijeve që transportojnë naftë ruse. Ben McWilliams nga Instituti Bruegel thot se Rusia do të ndjejë fuqinë e vërtetë të sanksioneve në momentin që ato hyjnë në fuqi, por me kalimin e kohës, shton ai, ajo do të ndërtojë infrastruktura të reja dhe do të krijojë aleanca të reja. McWilliams merr shembuj dy vende që janë përballur me sanksione.
as you see with Iran and Venezuela and oil sanctions, they still struggle, but they do learn and they find ways of getting around these slowly and gradually. And the hardest period is the immediate months when it kicks in. Por papasoja duket se nuk do të kaloj as vetë BE-ja, së paku për një periudhë marrë parasysh sasinë e madhe të naftës që siguron nga shteti rus. Sipas Agjencisë Evropiane të Statistikave Eurostat, Rusia i ka siguruar BE-s 24.8% të naftës në vitin 2021. Norvegjia 9.4%, SBA 8.8% dhe vendet e tjera më pak. Patrik Dehan nga kompania teknologjike Gazbadi që përsjell lëvizjen e karburanteve në kohë reale thot për Ekspozejnë se vendet të BE-s nga janari vitit 2023 do të duhet t'i zëvendësojnë gati të gjitha dërgesat e naftës ruse. Një detyrë jo e pamundur, por e vështirë. But it's going to be a very difficult task and a very painful task simply because Russia is one of the world's largest oil producers, and it is going to be very difficult given the economic recovery to find additional oil from other countries. There could be, as we get closer to winter, not only when it comes to oil, but liquefied natural gas. Of course, the EU has not yet cut off the flow of natural gas, but it's yet to be seen. Russia could, in retaliation, cut off the flow of natural gas. So that could induce a very painful winter time in the months ahead. Vendet në Evropë, por edhe më gjerë ka kohë që përballen me inflacion në rritje. Fillimisht ka qenë pandemia COVID-19 që e ka shkaktuar, ndërsa pastaj i ka dhënë hov lufta e Rusisë në Ukrainë, që ka çrregulluar po ashtu tregjet. Dehan nga kompania Gazbadi thot se konsumatorët, sidomos në Evropë, duhet të përgatiten për fatura më të shtrenjta. Home heating bills could be double or triple what they normally are. The price of fuel could be 100 to 200% of normal. This is going to be quite an amazing winter in terms of the highest energy prices we've ever experienced. Përpara luftës, Bashkimi Evropian ka marrë 40% të gazit nga Rusia. Në mars BE-ja është zotuar se do t'i reduktojë këto importe për 2/3 brenda vitit. Por Rusia ka reaguar e para, duke ndërprerë furnizimet për disa shtete, sipas saj jo miqësore. Bullgaria dhe Polonia nuk furnizohen me gazin rus qysh në prill, Finlanda nga maji. Ben McWilliams thot se hapat e ardhshëm të Rusisë janë të paparashikueshëm, por shton se BE-ja aktualisht nuk e ka as luksin, as unitetin për të ndaluar e para importin e gazit rus. At the moment, I don't think there's a political cohesion for sanctioning natural gas, largely because it's much more difficult to replace. We import most of our oil by tankers, and hence it's possible to replace Russian oil, whereas Russian gas is almost all coming by pipeline, and it's very difficult to replace. Aleatët më të zëshëm të Ukrainës në BE, Polonia dhe shtetet baltike thonë se BE-ja duhet të caktojë një datë kur do t'u jap fund importeve të gazit rus. Por kjo nuk është e sigurt se do të arrihet në një të ardhme të afërt. BE-s janë dashur 6 runde sanksionesh për të ndaluar naftën ruse. Uniteti për gazin është edhe më i lëkundshëm. Me gazin rus ngrohen ndërtesa në Evropë dhe prodhohet energji elektrike. Komisionarja BE-s për energji, Kadri Simpson, ka thënë se bloku po bën plane emergjente në rast se Rusia ndërpret gazin. Ajo nuk ka dhënë shumë detaje për to, por ka thënë se vendet po përpiqen të ruajnë sa më shumë gaz që është e mundur. Lufta në Ukrainë që ka sjell edhe këtë situatë vazhdon më e intensifikuar në pjesën lindore të vendit. Viktimat dhe njerëz të zhvendosur raportohen në baza ditore. Se si do të zhvillohen gjërat tutje mbetet vetëm spekulim. Këtu të ndëruar shikues, se mbyllim këtë edicion të Ekspozes. Ju vazhdoni të na përsillni në faqen tonë në internet në adresën evropaelir.org për të qenë të informuar në kohë reale me të rejat e fundit. Na ndiqni edhe në llogaritë Radio Son në rrjetet sociale, Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi të premten e ardhshme. Mirëmbëjtje.